Ibn Taymija thonte se njeriu rrotullohet mes mirësive dhe gjunove. Në mirësi ka nevojë që ta falëndron Allahun Azza wa Jall. E çelësi i falënderimit, a çelësi i tauhidit, shahadet, që ta shqiptosh fjalën la ilaha illallah. Pra thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ai që e thot shahadetin në një mëngjes, më shumë se 100 herë, a det tash i fortifikuar nga shejtani. Dhe ai që e thot në mbrëmje, më shumë se 100 herë apo 100 herë është i fortifikuar, i mbrojtur tan natën. Pra, çelësi falënderimit a tauhidi shahadet. Ndërsa çelësi i faljes së gabimeve a fjala estaghfirullah. Pra transmetohet me një hadith që thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që thot shejtani se un i shkatërova bit e Ademit duke i zhjit në mëkate dhe gabime. Un i largova prej rrugës Allahut bita Ademit me gjuna dhe mëkat. Mirë po ato më kthien dhe më shkatruan duke kërku falje dhe duke bën istighfar. Para të kanë thonë se helmi i shejtanit është fjala estaghfirullah. Nëse don me helmu shejtanin tan, s'ka helm që mund tampo shejtanin përvec se fjala estaghfirullah.